Grabitësit të cilët janë gati të luajnë fuqishëm në profesionin e tyre, janë të aftë për aksionet të çmendura. Për shembull, mashtruesit brazilian shkuan në një shtëpi afër një banke dhe gërmuan një tunel prej 80 metrash që të shpije në kasafortën e bankës. Tuneli ishte i përforcuar nga druri dhe i mbuluar nga panele plastike, kishte madje edhe rrymë, ja se çfarë do të thotë të grabitësh me komoditet. Puna nëntokësore vazhdoi për 3 muaj përpara syve të policisë. Si rezultat, grabitësit morën me vete 3.5 tonë para. Kriminalët suedez organizuan një grabitje në stilin hollywoodian. Ata zbarkuan në çatin e kasafortës së parave me një helikopter, duke thyrë dritaren dhe morën 5 milion dollar. Mbrësëlënëse apo jo? Sot ne do t'ju tregojmë gjëra shumë të mëdha që janë vjedhur. Për shembull, një tank, 10 ton, ura, ose madje një plazh i tërë. A keni menduar se epoka e pirateve kishte mbaruar? Për fat të keq, edhe anijet grabiten, sikur të ishin lodra. Mbajtësit e vërtetë të rekordeve për një shumë të gjërave të vjedhura janë piratët e Somalisë. Ata kanë grabitur një anije të madhe me ekuipazhin e tyre, cisternat ruse dhe japoneze, anijet luftarake, anijet e mallrave dhe anijet civile. Vetëm në vitin 2011, humbjet e shkaktuara nga piratët e Somalisë prekën shumën e 7 miliard dollarëve. A i keni pyetur veten nëse është e mundur të grabitet një anije e tërë pa lënë ndonjë gjurmë, për shembull, nga ajri? Kapaciteti i ngritjes ajrore të një helikopteri MI-26 është 25 tonë. Teorikisht, katër zogj të tillë metalik do të jenë të aftë të ngrenë një anije 100 tonëshe dhe ta lëvizin kudo. Por në praktik, është e pamundur, për arsye se kablot e lidhur në ngarkesë janë të paaftë për ta ngritur atë. Për ta bërë këtë, anija duhet të pritet në copa dhe të ngarkohet në helikopter në copa. Banditët somalezë nuk kishin helikopter, por ata kishin një port të tërë në të cilin ata i mbanin anijet e vjedhura. Portet e tyre ishin të kontrolluara nga mafia, të cilët paguanin 85% të ngarkimit dhe të pengjeve. Në vitin 2008, piratët morën cisternën Sirius Star, që po transportonte naftë me vlerë prej 100 milion dollarësh. Por çfarë do të thonit për guximin e një personi, i cili vodhi një tank 40 tonësh dhe jo për luftë, por vetëm për të bërë një xhiro rreth qytetit? Ky rast i çmendur ndodhi në Poloni. Në këtë vend ka ende disa tanke të vjetër sovjetik, pa armatim, por që janë funksional. Një tank T-55 po sistemohej nga një punëtor. Atë ditë ai ishte i dehur dhe një ide gjeniale i erdhi në mendje për të vozitur një tank në mes të qytetit. Ideja ishte aq sa brillante, aq edhe për të ardhur keq. Sipas ligjit të vendit, për këtë shkelje, dënimi është deri në 8 vite burg. Fatmirësisht, punëtori nuk ishte shkaktuar asnjë dëm, as edhe më të voglin, por për vozitjet në gjendje të dehur, ai vuajti 2 vite burg. Tani ne e dim se nuk është edhe aq e vështirë të vjedhësh një tank monstruoz prej 40 tonësh, apo jo. Çka nëse do të thonim që në vitin 2018, dy student do të mund të menaxhonin të vjedhnin një aeroplan? Dy adoleshent, 14 dhe 15 vjeç, u arratisën nga jetimoria duke vozitur një traktor dhe më pas arritën të grabisnin një aeroplan të vogël. Ata ishin të aftë jo vetëm të ngrihenin, por gjithashtu edhe ta fluturonin për gati 24 kilometra dhe me sukses atëruan. Natyrisht që ata me njëherë u arrestuan, por trimëria e këtyre adoleshentëve ishte mbresëlënëse. A është mundur të vjedhet një plazh? Ndoshta plazh jo, por rëra po. Kjo ka ndodhur në Jamaika, ku rëra e plazhit u vodh aq shumë sa që modifikoi edhe pamjen. Nuk ishte rër e zakonshme, por një lloj veçantë, i cili ishte përdorur për të mbuluar linjat brikvetare. Plazhi papages, i bardhë dhe i pastër, ishte një vlerë të madhe, dhe ai shumë ishte vjedhur, saqë mund të mbulonte një linjë brikvetare prej 400 metra të gjatë, me fjalë të tjera, prafërsisht 500 kamion të ngarkuar me rër. Po kush e realizoi këtë vjedhje? Përderisa policia po hetonte rastin, të dyshuarit kryesor ishin kompaninë ndërtimore, të cilën ndërtonin resorte në atë zonë. Ka ende një pyetje e cila është lënë pa përgjigje. Si është e mundur që aq shumë rër të vidhet në mënyrë të qetë dhe pa lëngjur? E çuditshme apo jo?
A është e mundur të grabitet një urë që peshon dieton? Nuk do ta besoni, por kjo situatë ka ndodhur në Republikën Çeke, jo shumë larg qytetit Sokolov. Një mëngjes qytetarët u zgjuan pa urën e tyre ku kalonin çdo ditë. Kjo strukturë është e rënd dieton, por kjo nuk është e gjitha. Grabitësit gjithashtu vodhën 200 metra të rrugës, si dhe të gjitha pjesët metalike që ishin të mbashkëngjitura në lidhjet hekurudhore. Por si u realizua kjo çmenduri? Në realitet, ishte gjithçka e lehtë. Grabitësit morën një kran dhe me ndihmën e udhëheqësit të riparimit, kjo urë metalike u nda në pjesë. Sipas të gjitha gjasave, grabitësit pasaj e shitën metalin në shkritore dhe morën shumë të mëdha të hollash për të. Ky njeri në moshën 19 vjeçare vodhi një aeroplan. Rafaele Minekello, i armatosur, grabiti një Boeing 707. Në vitin 1960, pasagjerët nuk kontrolloshin me aq kujdes sa tani dhe Rafaele shfrytëzoi këtë për të shkuar në Rom. Në të vërtetë ai diti të menaxhoj fluturimin për në Rom, por ndaloi disa herë për të mbushur me karburant. Si? Rafaele menjëherë liroi pasagjerët dhe ishte maksimalisht i sjellshëm me ekipazhin e kabinës, të cilët ishin pengjet e tij. I riu u arrestua vetëm pasi kishte arritur në Itali. Ajo që befason është arsyeja e grabitjes. Ai e grabiti aeroplanin për 200 dollar. Po, e dëgjuat mirë, për vetëm 200 dollar. Kjo ishte shuma e parave që nuk ishte paguar pas një viti nga shërbimi në trupat detar amerikan. A i grabiti një depo dhe vodhi një set e radios e cila kushton të 200 dolar dhe pasaj vendosi që ta arratise në vendlinjen e ti. A i e bëri fluturimin e par transatlantik me një aeroplan të rëmbyer në histori, rekord i vërtet. Por nuk përfundon këtu imaginata e grabitësve. Në katedralen katolike në San Francisco, ata vodhën këmbanën, një këmban gjigande që peshon të 2.7 tonë. Këmbana kishte një domethënie historike. Ajo ishte hedhur në Baltimore në vitin 1899 dhe i kishte mbijetuar zjarrit të vitit 1962, por nuk i mbijetoi grabitjes. Që prej viteve të 70-ta, njerëzit e katedrales përdornin një audiosistem e cila imitonte rënjen e këmbanës. Këmbana ishte vendosur në një platformë prej druri. Një ditë u zhduk pa ndonjë shenjë. Klerikët nuk e vërejnte që ishte vjedhur dhe duke që çdo gjë ishte në vendin e duhur. Kështu që kur saktësisht ishte vjedhur, gjithashtu mbetet një mister. Një rast i njëjtë ndodhi në Skoci, kur në ishujt Finana, në një kështjell totalisht të shkatëruar, u vodh këmbana. Kjo këmbanë bazuar në disa prova është 1000 vjet e vjetër. Sipas legjendave vendore, këmbana ishte mallkuar, por jo për hajdutët. Vjedhja e makinave nuk është ndonjërisi ditët e sotme. Një rast i tillë ndodhi në qytetin rus Khabarovsk në vitin 2001, kur u grabit një Toyota Camry, asgjë e pazakonte apo jo. Por interesant është fakti që makina ishte vjedhur së bashku me garazhin. Toyota mbahej në një kontinjer të transportit detar që peshonte 20 tonë. Për këtë vjedhje nevojitet një kran dhe një kamion. Garazhi dhe makina u zhdukën pa lëngjur si një prej truqeve të David Copperfield. Për rusët ishte aq e lehtë, sikur të vendosësh një paketë të vogël në xhepin e tyre. Madje tani çmimi i veturave fillon prej 27.000 dollar amerikan, ndërsa aso kohë ishte shumë e shtrenjtë. Guximi i grabitësve ndonjëherë është shokues. Filmat aksion mund të filmohen duke u bazuar në to. I tillë është rasti i jatit Fantazma 3, që u vodh nga porti i Marmaris, çmimi i anijes ishte 2 milion dollar. Plani ishte i thjeshtë, një grup prej grabitësve nga vendet e tjera zotëronin jatën nga të cilët ata hoqën sistemin e mbikëqyrjes dhe vendosën anijen e vjedhur. Por mos mendoni se mund të shpëtoni nga kjo. Grabitësit u kapën dhe u kuptuan që kishin vjedhur 49 jate. Hajdutët që do t'ju habisin edhe më tepër janë nga Oregoni. Ata vodhën një shtëpi të tërë. Pronari nuk jetonte në shtëpi rregullisht dhe një ditë ai erdhi dhe pa një hapësirë të madhe të zbrazët në vend të shtëpisë. Për pak kohë policia nuk mund ta besonte se si mund të kishte ndodhur një vjedhje e tillë. Do të duket çesharake, po ata e shpallën shtëpinë në kërkim dhe investigimi për të gjetur shtëpinë rezultoi me sukses.
Për disa arsye, grabitësit nuk u gjetën kurr dhe ata e lanë shtëpinë në një distancë për 20 kilometra nga skena e krimit. Në Rusi, në qytetin Chita, grabitësit vodhën dhe tentuan të largonin me bartës të mbetjeve të metalit tre sisteme raketore ushtarake. S-200 është një sistem avionësh që ishte i përdorur në fund të viteve të 60-ta dhe ende përdoret në disa vende për mbrojtje të territoreve nga avionet bombarduese. Këto raketa kanë një eksplodim të lartë e cila ndikon në një hapësirë të madhe. E pra miq, këto ishin grabitjet më të mëdha në peshë. Ndonjëherë interesante për të ndjekur, e kur nuk do të dëshironit të ishit pjesë e tyre, pasi shumica nga grabicit përfundua në burg. Cila prej këtyre rasteve ju ka pëlqyer më shumë, na tregoni në komente më poshtë dhe mos harroni subscribe kanalin për më shumë video.